O, Selin. Miri. Selin. Selin ç'a do Jo, apo unë thash kush? me lë muhabetin Jam të gjumë. mësuar unë që nuk më mban. Jo muhabetin kështu, zënkën, do të thënë ti te krevati me Sabinën. Ne këtu. Jam mësuar unë që s'më mban dot, po Ne hajde i them bukur në tre Unë s'të mbaj do ty. Me ty e ka dhe më të vështirë, më dëgjoj mua. S'kam interes o Armel, për zotin. E di ajo. Se ta bona zotin, hera pa që bëj zotin beg këtu në Big Brother. O Sabina, o Ma shkon. ke Unë ndoli vetëm. Ma ke thonë mua sa ndoli herë troç. për zotin. Kam thënë ti je zoti. Po mirë ty Tën tën rën tën tën. ty diskutime tjera. Nëse është tani. Se kam bërë me ndonjë tjetër. Kur ta kam thënë unë ty për zotin? Për zotin ma thesh para, më kur ishim atje tu ngroh na cigaren. Për Okej. muhabet dhe për zotin. Po mirë, ndoshta ta kam thënë, atëherë ka qenë i sinqert. Po edhe kësaj ja thash tash për zotin, domethënë që s'kam nerva të merrem me të. Sa i ka emër, moj? Shtata. Që 7 të 13, o vlla, se ka emrin Armela Kush kjo. është shtata? Armela. Kjo këtu. Armela ankohet pastaj pse është vetëm Miri dhe Stina. Hajde, tën tën rën tën tën tën. Po, po, i Tën tën rën tën tën tën. Fleh gjumë. Hajde. Që keni bërë dy shtata në Natën e mirë. 13-ta. Po jo mirë, Armela se ti u bone shtata që kur erdhe në fillim o shpirt. Ama, vllai, ama, Vetë pranove, po hajde. Ti kërkoj ndjes produksioni që na futi këtu, ë, si thu. Jo, s'ka nevojë ti Na kërkosh falë ndjes produksion. produksionit. Se na futi te kjo Na dhomë. falë produksion që ju dola në radar dhe na futi. Po s'ka lidhje se dole radar mi shpirt. Pse s'punon produksion po rri?